duhet të mësojnë edhe nga gabimet të cilat ndoshta her pas here ndodhin. Duhet të pyes zonjën Cane se i përket çështjes së lobingut. Pra, duke marrë parasysh që ne kemi parë disa informacione që shteti serbis, sidomos viteve të fundit, është duke investuar te mase edhe në shuma monetare për të rritur lobingun në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, diku rreth $50,000 në muaj. Pra, raportohet që i paguajnë se përket organizatave lobuese atje. Si po e shihni Kosovën në raport pra me këtë çështjen e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në një farë mënyrë për ta sfiduar Serbinë në këtë rast? Shikoni, Federata Vatra, Panshqiptare Vatra, qëllimi i saj kryesor që nga fillimi formimi i saj para 111 viteve ishte lobimi për një shqiptari, për një shtet që ata ishin dhe më të vjetër, domethënë Noli Konica i paraprin shtetin shqiptar. Dhe ato aktivitetet e tyre të hershme jemi munduar përmes dekadash ti ripërsërisim në kohëna të duhura. Ne kemi një problem se shpeshherë jemi reaktiv ndaj gjërave. Jemi shumë mirë me reaguar ndaj një situatë, është lufta, është një gjatë që na bashkon dhe jemi shumë reaktiv. Por ndoshta ka ardhur koha që të jemi pak më të kalvanizuar dhe më proaktiv, që të planifikojmë punë tona, që të koordinojmë më mirë. Dhe në këtë drejtim, ne si Vatër jemi munduar maksimalisht që të punojmë në këtë drejtim, që, sepse ndryshohen aktere politike, shofim edhe me zjelit në Amerikë, dhe ndolin edhe këtu në të rëzjelit, aktere politike që ndryshojnë, dhe është më rëndësi që ato kontakte që i kemi punuar në të për vite dhe dekada, mos shkojnë me kalimin atyre aktereve politik në penzion ose që largohen nga politika, por të punojmë edhe me ata trit. E këtu është pak një nevojë më e madhe në lobimin, si nga ndoshta edhe shteti i Kosovës, shteti shqiptar në përgjithësi, por edhe ne nga organizatat e ndryshme që punojnë e veprojnë në SHBA, sikurse është Federata jonë Panshqiptare Vatra. A jeni kontaktuar për institucioneve të Kosovës, juve si federat, për të ndihmu, për të kriju kontakte në veçanti për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç e përmendi dhe Vullneti, ka një investim të jashtëzakonshëm për shtetin e Serbisë në këtë aspekt? Ne jo vetëm aq, ne kemi dhënë marrëveshje me Parlamentin e Kosovës në atë drejtim që të punojmë, të bashkojmë energji që punojmë në atë drejtim, jo me pagesë, natyrisht jo me pagesë nga shteti i Kosovës, por ne mundohemi që të jemi një zonë i fuqishëm për kërkesat, nevojat e Kosovës, nevojat në përgjithësi të popullit shqiptar, kudo që ai ndodhet, se pikrisht e kemi emrin panshqiptare, dhe në kontakte që kemi në përhershme me politikanët të sulhesit kosovar, mundohemi që her pas herë të tregojmë se ne jemi aty dhe të përdorim këtë lidhje që ne kemi, sepse kemi një aset të mrekullueshëm në Federatën Vatra, kemi një klasë njerëz të cilët kanë një emër të njohur, një emër të mallë në SHBA sa i përket lobimit me vite me radha, janë të krijuar, janë të formuar edhe para se kanë ardhur në Vatër, dhe ne si Vatër mundemi që të japim edhe më shumë natyrisht, por duhet